Pas 2 dekadash, shkencëtarët ndërtojnë kamerën më të madhe digjitale në botë. Pas 2 dekadash punë shkencëtarët dhe inxhinierët e Stanford në laboratorin kombëtar LAC të Departamentit Energjisë Shtetit Bashkuar të Amerikës po festojnë përfundimin e kamerës digjitale më të madhe të ndërtuar ndonjëherë. Shkencëtarët thanë se kamera e trashëgimisë së hapësirës dhe kohës LSST ka parafërsisht madhësinë e një veture dhe peshon rreth 3 tonë. Lentja e përparme sa i vlerësohet të jetë afro 1 metër e gjerë dhe lentja është më e madhe krijuar ndonjëherë. Sipas shkencëtarëve, revolucioni i kamerës është aq i lartë sa të duheshin qindra televizor me rezolucion të lartë për të shfaqur vetëm një nga imazhet e saj në madhësinë e plot. Imazhet e saj janë aq të detajuara sa mund të kap një top golfi nga 24 kilometra larg, ndërsa mbulon një pjesë të qiellit shtatë më të gjerë se hëna e plot, ka thënë profesor Aaron Rodman. Këto imazhe do të ndihmojnë në zbulimin e sekreteve të universit, shtoi Rodman. Ndryshe, kamera 3200 megapiksel do të ndihmojë studiuesit të vëzhgojnë universin me detaje. Bëhet e ditur se gjatë 10 viteve të ardhshme ajo pritet të gjenerojë një sasi të madhe të dhënash, kryesisht drejtimi që drejt një kuptimi më të mirë të materjes së errët. Gjithashtu kamera do të ndihmojë edhe në të kuptuarit të rrugës së qumshtit, duke lënë më njan madhësinë e saj. LSST do të eksplorojë edhe objektet e vogla në sistemin ton diellor. Kjo mund të na dërgojë në njohuri të reja se si u formua sistemi ynë diellor dhe ndoshta të ndihmojë të identifikohet edhe kërcënimet nga asteroidët. Me ndërtimin e kamerës unike LSST dhe integrimin e saj në pjesë tjetër të sistemeve të observatorit të Rubin e Kili, së shpejti do të fillojnë prodhimet e filmit më të madh të të gjitha kohërave dhe hartën më informuese të qiellit të natës, ka thënë Zeljko Ivezić, drejtori i observatorit Rubin.